Atëherë, të nderuar përfaqësues të mediave, kolegë, faleminderit shumë që erdhët në këtë konferencë të KQZ-së për të prezantuar të dhënat nga procesi i numërimit dhe verifikimit, i cili po zhvillohet në qendrat komunale të numërimit. Ky proces, siç e dini, ka filluar ditën e hënë dhe 27 komunat të cilat përmbyllin aktivitetet deri më sot janë Mamusha, Shtërpca, Juniku, Hani i Elezit, Kllokoti, Parteshi, Mitrovica e Veriut, Novobërda, Zveçani, pastaj Vitia, Zubin Potoku, Ranillugu, Dragashi, Istogu, Obiliqi, Drenasi, Deçani, Komuna e Shtimes, pastaj Klinë, Kamenicë, Fushë Kosovë, Leposaviq, Graçanicë, Vushtrri, Rahovec, Skënderaj dhe Kaçanik. Procesi i numërimit do të vazhdojë të martën në orën 16 në qendrat komunale të këtyre komunave: Prishtinë, Pejë, Prizren, Podujevë, Mitrovicë e Jugut, Gjakovë, Malishevë, Lipjan, Gjilan, Ferizaj dhe Suharekë. Pra, deri më tani, e mërkur, 31 dhjetor, ora 12, numri i përgjithshëm i vendvotimeve të procesuara nga të gjitha qendrat komunale të numërimit është mbi 1900 nga 2557 vendvotime, apo më shumë se 74% e tyre. Pas përfundimit të numërimit të çdo vendvotimi, të dhënat janë duke u transmetuar në platformën e KQZ-së për rezultate. Sa i përket aspekteve të tjera, aktiviteteve të tjera të cilat po zhvillohen nga ana e KQZ-së, në qendrën e numërimit dhe të rezultateve, shërbimi votues i KQZ-së ka vazhduar me vlerësimin e pakove të supozuara me fletëvotime, të cilat i takojnë votimit jashtë Kosovës, respektivisht votimit përmes postës. Nga votimi me postë, siç kemi treguar më herët, numri i shtetasve të regjistruar ka qenë rreth 58.000. Ende nuk është përmbyllur procesi i tërheqjes së pakove me fletëvotime nga kutitë postare, andaj në këtë fazë nuk e dimë se sa prej këtyre votuesve të regjistruar kanë ushtruar të drejtën e votës. Deri më tani, nga kutitë postare janë tërhequr më shumë se 28.500 pako me fletëvotime, që i takojnë votimit përmes postës dhe të cilat janë vlerësuar e verifikuar nga shërbimi votues i KQZ-së. Nga numri i përgjithshëm i pakove me fletëvotime të supozuara që deri më tani, do thotë, kemi pranuar, pra nga më shumë se 28.000, pas vlerësimit dhe verifikimit janë aprovuar 27.600, ndërkaq janë refuzuar më shumë se 950. Arsyeja më e shprehur te zarfet e refuzuar është sepse në pakon me fletëvotim mungon dëftesa e regjistrimit të votuesit. Pra, numërimi i fletëvotimeve nga votimi jashtë Kosovës do të fillojë gjatë kësaj jave, ndërkaq për datën dhe orën e saktë do të kemi njoftim të ri. Do të thotë, sipas vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, deri në orën 12 do të kemi proces të numërimit dhe verifikimit të fletëvotimeve nga votimi, do të thotë, i ditës diele. Dhe pauza do të vazhdojë deri ditën e nesërme, pra me datë 1 janar në orën 16, në 11 qendra komunale të numërimit do të vazhdojë procesi i verifikimit të rezultateve të subjekteve politike dhe numërimit të votave të kandidatëve për deputet. Deri në këto momente, deri në orën 12, eventualisht deri në orën 13, varësisht se sa kohë do t'i duhet ndonjë qendre për të mbyllur procesin, numri i përgjithshëm i qendrave komunale të numërimit, të cilat përmbyllin aktivitetet nga dita e hënë dhe deri më sot në mesditë, është 27 komuna. Pra, pjesa tjetër e komunave do të vazhdojnë procesin e numërimit dhe verifikimit në datë 1 janar në orën 16. Gjatë kësaj kohës, sa nuk do të ketë numërim, sigurisht se materiale zgjedhore do të qëndrojnë në qendrat komunale të numërimit dhe siguria për këto materiale ofrohet nga ana e Policisë së Kosovës. Të gjitha përgatitjet janë duke u bërë që gjatë kësaj jave të fillojmë me numërimin e votave që i takojnë votimit jashtë Kosovës, pra atyre me postë, të paktën atyre që deri më tani janë vlerësuar nga shërbimi votues, pra të dhëna që i përmenda pak më herët, dhe pastaj sigurisht edhe të Fletëvotimeve që i takojnë votimit me kusht dhe votimit të personave me nevoja të veçanta. Sa për rikujtim do të thotë, në ditën e zgjedhjeve, përveç organizimit të votimit në 2557 vendvotime, pra votimit të rregullt, është organizuar edhe votimi me kusht në 57 vendvotime dhe votimi, programi për votuesit me nevoja të veçanta. Sipas këtyre të dhënave, nga votimi me kusht janë evidentuar në sistem mbi 9900 votues, ndërkaq në programin e votuesve me nevoja të veçanta kanë qenë të regjistruar 2860 persona. Pra këto janë të dhënat e fundit që i kemi nga këto procese, sigurisht që këto janë preliminare dhe saktësohen në momentin kur bëhet vlerësimi dhe evidentimi përfundimtar i tyre.